Pas afro 20 vitesh në rrugët e Shkodrës pritet të rikthehen semaforët. Prej disa ditësh bashkia e kryeqendrës së Veriut ka nisur punën për ndërtimin e linjës nëntoksore, që çdo gjë të jetë gati për vendosjen e semaforëve që do të rregullojnë qarkullimin e automjeteve dhe këmbësorëve. Dy janë sheshet ku do të vendosen si projekt pilot këta semafor, që I paraprin studimit të mobilitetit që bëhet për qytetin. Sheshi Nën Tereza dhe bulevardi Zugu I parë në Parrucë do të jenë brenda muajit me semafor. Dy kryqëzime kryesore që është kryqëzimi te sheshi Nën Tereza dhe kryqëzimi I Parrucës, aty do ndërtohen semafor për lehtësimin e lëvizjes së automjeteve dhe të kalimtarëve. Momentalisht jemi vetëm në fazën e ndërtimit të tubacioneve nëntoksore, pastaj do jetë edhe instalimi I tyre. Kjo do rrisi si qarkullimin më të mirë të automjeteve, ashtu edhe lëvizmërinë e qytetarëve sa më të rregullt. Sidomos sheshi Nën Tereza është një nga pikat më kritike për sa I përket qarkullimit të kalimtarëve si automjeteve. Bulevardi Skënderbej është një ndër akse që është bukuar më shumë nga qarkullimi I kalimtarëve. Shpresoj që instalimi këtyre semaforëve do lehtësoj dhe do përmirësoj qarkullimin në këtë aks. Paralelisht në këtë sheshe, po punohet edhe për vendosjen e ndriçimit LED, që tashmë është rrirë në disa prej akseve kryesore të Shkodrës. Ende nuk dihet nga bashkia e Shkodrës nëse semaforët do të vendosen apo jo në rrugë dhe sheshe të tjera. Pasi çdo gjë, do të varet nga studimi I mobilitetit dhe rezultatet që do dalin prej tij.